gjyqtar, klienti im ka pranuar informacion se në seancën e sotshme do të mungoj ministria në detyrë zonja Haxhiu dhe për këtë arsye, për këtë shkak procedural, i njëjti gjendet jashtë vendit dhe për ta racionalizuar kohën e tij, ka menduar se të mos jetë prezent sot për shkak se gjendet jashtë vendit. E qartë. Si duket ka qenë komunikim i agendës së kuvendit dhe për këtë arsye ka menduar se nuk do të jetë prezant. Sidoqoftë i njëjti gjendet jashtë vendit. Faleminderit. Klienti ka pas informacion, jo. Klienti ka menduar se do të mungojnë të tjerë. Për mua është e qartë. Elektonike zësh ju tregova, ajo vetëm që s'ka.
të me shkrujet për datën dy shtator, 93. Për mua është në rregull. Vetëm një informacion, klienti im sapo ma konfirmoj që për këtë datë do t'jetë prezent. Datën 2 shtator. Bëhen pothuajse ndoshta 10 vite prej kur ne po përballemi me një proces pa drejt, por ja që rregullat e kërkojnë që ne kemi këtu, do se ne kemi seancë në orën 11 siç e dini, unë isha e pranishme, por në anën tjetër seanca u shtyi me 2 shtator, është komplet e pakuptimt edhe kjo zvaritje, por po ashtu ne akuzohemi për mbajtjen pronësi, thua se çfarë krimi kemi bërë. Ato kanë qenë veprime politike për ta ndalë demarkacionin me Malin e Zi dhe po ashtu në shenjë kundërshtimi për Zajednicën, por që natyrisht që unë do t'jem këtu derisa të përmbyllet ky proces. Sonja Xhiu në rast që emëroi si kryeparlamentare e Kosovës, ato ti ndërroni veprime të tilla që keni bën si opozitë. Unë e kam thënë jo një herë, e kam thënë disa herë. Në qoftë se qeveria jonë do të bënte veprime kundër shtetit Kosovës, kundër qytetarëve të Republikës Kosovës, natyrisht që veprimet opozitare janë domosdoshme. Përfshirë këtë dhe gazin i vetë Cells. Por unë nuk besoj asnjëherë që me qeverinë tonë, me kryeministrin Albin Kurti, do të ketë marrëveshje të dëmshme për vendin. Prandaj edhe besoj që do të ketë nevojë opozita për masa veprime të tilla. Faleminderit. Seanca e sotshme është shtyrë për arsye procedurale të mungesës së klientit tim dhe të disa të pandehurve tjerë. Sa i përket klientit tim, i njëjti u potencua në seancë, nga ana ime si mbrojtës, se ka pas angazhime të natyrës imediate dhe personale, dhe për këtë arsye gjendet jashtë vendit, ndërsa zonja Haxhiu, ashtu siç e patë edhe ju, sot befasoi me prezencën e saj në seancën gjyqësore. Unë mendoj se ky rast tashmë është rast maratonik, për arsye se deri në fund të këtij vitit arri një dekadë prej kur dyshohet se është kry vepra penale, dhe unë mendoj se kjo çështje tashmë është duke shkuar drejt parashkrimit absolut. Ju falemnderit. Konsiderojmë se prezenca e saj ishte befasuese, edhe për gjykatën edhe për të pranishmit, për arsye se në bazë të agjendës së punës së kuvendit, ka qenë planifikuar që seanca të mbahet të fillojë nga ora 10, ndërsa seanca këtu ka qenë në ora 9:30, gjë cilën unë e kam paralajmëruar nga seancat e kaluara, që në rast se rastisë që të kemi të njëjtën datë me seancën e kuvendit, seancën plenare të kuvendit, të bëhet një koordinim i agjendës në mënyrë që të mos zgjeshtojë seanca. Ju falenderit. Sa i përket klientës Alpolina Axhev, e njëjta ka qenë e rregullt në rastet në seancat kur nuk ka ardhur, i ka njoftuar mediat me shkrim, ndërsa sot ka ardhur në kohë siç ka qenë prapa me orarin e gjykatës. Që është i pakuptimt, është e vërtetë sepse kemi bëjmë me një proces që është maratonik, që është gati që një dekadë. Pastaj kemi bëjmë me një proces ku supozohet që janë gjetë disa sipas ligjit tonë që konsiderohen si armë dhe ato janë kthy
të njefti njëjtëve që janë konfisku. Ndërsa me ligjin tonë arma nuk thet, ajo duhet më konfiskua dhe më u bo ekspertiza me u vërtetu që është e tillë, e tani me që ato janë këthy është e pamundër të vërtetohet një gjatë tillë dhe të vërtetohet fajësia e klientës. Qa presni prej seancave të radhës? Nga seancat e radhës pritim që gjithë të vinë e kohë dhe na pritim që këtu të kena një vendim lirus për klient.